الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا خير نبي أرسله أما بعد الله عز وجل أفلندريم بريتي فالدن ديم كركيم Salavatet dhe salamat i adërgojmë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij të ndershme, shokëve të tij fizik dhe gjithë pasuesve të rrugës së tij deri në ditën e gjykimit. Falënderojmë Allahun azza wa xal që na bëri musliman, pjesëtar të ummetit më të dashur, më të lëvdum, ummet i Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Falënderojmë Allahun azza wa xal që na mësoi të mirin e të keqen, që na dha dhe na bëri të qartë kuptimin e jetës dhe arsyen e jetës, që është adhurimi Allahut Azza wa Xal dhe afrimi tek Ai. Allahu Azza wa Xal këtë jetë, këtë dunjo e ka kriju në formë që besimtarët ta kuptojmë si një kopsht, si një bavë që ku do t'i mbjellin frutet e tyre në këtë dunjo e do t'i korin, do t'i mledhin në ahiret. Dhe Allahu Azza wa Xal, si që përmendin shumë djetarë dhe thonë, duke i lexuar shumicën a jetëve kuranore, e kuptojmë se jeta ka kuptim dhe arsye për tre gjëra dhe tre nivele. Thot e para, për të kënaqë Allahun Azza wa Xal dhe për të adhuru atë. E dyta kanë thonë, për të ngajt mas kësaj dunjoje dhe për të fitu një pjesë të kësaj dunjoje. Dhe kanë thonë, e treta, është, që pas që ta fitojmë këtë dënjo të lomë diçka të mirë për pasar dhe zitë tonë, që edhe ata me apo hajrin eksistencës tonë këtë dënjo që të lomë atyre gjera të cilat janë të nevojshme për ata. Dhe këto tre komponente, këto elementi japin kuptim mjetës. Jemi me një kohë, me një zaman, që jemi duke në dëgju kohëve të fundit disa lajme të rënditëse, që nuk lën njëri të gjallë e të shëndosh e të menqëm, i që nuk të rënditën nga këto lajme. Lajmet e vetvrasjeve. Lajmet e të djemëve tonë të rritë të të marin guximin për t'i dhonë fund jetës së tyre. Vetvrasje, akti shëmtum, i cili në mërzi gjithve neve dhe na nuk guximë që ta të i kalojmë këtë problem duke mos fol asgjër rrëth kësaj. Statistikat janë të rënditë se nivele botërore, por çdojrë ne kemi të regu si nivele botërore. Vetëm këtë vit, deri më tani, dykon 5 apo 6 rastet të vetëvrasës i kemi në rejthin tonë. E të mos flasim gjatë vitit 2015, këto janë rastet që dihen si vetëvrasje, e shumë rastet tjera, thonë sociologët, janë rastet vetëvrasës që nuk i shfaqin familjar të vetë, duke pi dozën e barnave pa nevoj, e pa mas, e duke bon ndeshje, kurse dhe kështu me rath, që esenca dhe shkaku është vetvrasje, por i tregojnë si raste të fatkeqësisë. Në nivel botëror, në vit ndodhin mbi 1 milion vetvrasje, kurse mbi 20 apo 30 milion raste të vetvrasjeve pengohen nga faktor të ndryshëm. Statistikë të rënditëse, shqetësuse, që në zgudzojmë me të i kalu ashtu. E cila në karë në prak të shpizë, në prak të derës, duke u munduna që me folë për tema, ndoshta pak më të rëndësishme e pasere, ndoshta edhe këto teme i kemi lonë pas dore. Dhe shkaku dhe arsye kryesore në shumicën e rasteve, për vetvrasjet, janë papunësia, dhe dyta problemet e mbrëmshme familjare, që kina me folë inshallah në gjumon e ardhshme, për problemet familjare, menaxhimin e tyre dhe papunësia dhe përgjegjësia e politikanëve tonë për këtë fenomen dhe këtë dykuri që është në prezencën e shoqërisë tonë. Por na ndalemi tek vetvrasja. Allahu Azza wa Jalla na thot: "Wa idh akhadhna mithaqakum la tasfikuna dima'akum." La tasfikuna dima'akum. Thotë Allah Zotë, dhe juve a kemi marë besën premtimin që ju të mos e derdni gjakun e juve. Thonë komentator të Kur'anit, njëra nga komentit e këti ajetit është që të mos vetvriteni,
që të mos e vritni vetë vetën. Thotë Allahu Azza wa Jall, wala taqtulu anfusakum, inna Allahe kane bikum rahima. Thotë dhe mos e vritni vetën, dhe mos u vetë vrisni, inna Allahe kane bikum rahima, sepse Allahu me të vërtet, o shumë rahmet një nda juve. Ka të regu shumë rahmet dhe shumë më shirë nda jush, e pse ju me vetë vra? Pse ju mi dhonë fund djetës juve me dorën e juve, vlezër? Allahu të ka bo rahmet, të ka dhonë ment, të ka dhonë familje, të ka dhonë udhëheqës, të ka dhonë prijes, të ka dhonë shëndet, të ka dhonë logik, të ka dhonë prind, të ka dhonë pasurit, të ka dhonë këtë e atë, e gjitha këto janë me rahmetin Allahut, pse ti këtë rahmet me shkel e me marë guximin mi dhonë fund djetës tënde. Zguzon besimtari me në përkom rahmetin Allahut e me nënçmu këtë rahmet dhe mi dhonë fund djetës e vetë. Besimtari mërzitet, besimtari piklot, besimtari ka edhe kriz ekonomike, shoqërore, morale, në gjitha sferat, por besimtari kur nuk haron së është besimtar, robi Allahut, të cilin Allahu e ka bërë rahmet dhe mëshiru, kur zgudzon me arru një element tjil? Pa marë parasysh problemeve dhe sfidave me cilat balafaqot, a i zgudzon a i mu dërzu para gjitha këtyre, sepse ajo është iman li, ka iman, besim, i cili iman dhe besim gjdo era ti aforcon kompt dhe e motivon për vazhdimin e jetës dhe a bën me dije se gjdo sfid në jetin e ti o shkak dhe sebeb për të ashtu imanin dhe besimin e përvojen e ti. Thot Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, men të radda min gjebelin fëhu e fi nari gjehenneme je të rëdda fihi khalidën mu khalidën fiha e beda, thot ku zhuhut nga lartësia e kodrës, ajo është në gjehenem, e përgjithmon do tjetë në gjehenem dhe përgjithmon do të dëno duke u hudh nga kodra në gjehenem. Edhe në ditën e gjykimit dënimin da ketë në formë, me cilën forma ja ka marë shpirtin vetë vetës. Pas e thot Muhammedi s.a.s. dhe ku shja merë shpirtin vetës me helë, thot përgjithmon do tjetë në gjehenem dhe përgjithmon me helm do të bëhet azab në gjehenem. E kusha mërë shpirtin thot vetës me hekur, a i përgjithmon do tjetë në gjehenem dhe përgjithmon me hekur do të bëhet azab dhe do të dënohet në gjehenem. Por hekri atjejt nuk është sikur se i këtuit. O vlezër, ky hadith i madh që transmetohet në sahihun Imam Bukhariut dhe Muslimit në e bën me dije azabin dhe dënimin e madh që e ka ai person që merë guximin me amor shpirtin vetë vetës të ti, pa marë parasysh se qëfar probleme shka, asë gjo nuk e arsjeton vetë vrasjon, shpirtin të ka dhonë Allahu Azza wa Jall dhe ajta merë shpirtin, shpirtin e kalon Allahu liqë që me ta marë me laqe e vdekës kur ka me tarë dhe gjeli, e jo ti me marë guximin me i dhonë fund djetës tonë dhe duke mos qeni dërueshëm dhe duke mos qeni përbalues i sfidave dhe të lasheve që i ka kjo jetë e kjo dunjo. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam në një hadith thot: "Badarani abdi bi nafsihi harramtu alaihi al-jannah." Hadithin kutsi që transmetohet një ashtu në sahihun e Imam Buhariut dhe Muslimit, thot robi jam ja mori vetvetes shpirtin, thot ja bona haram atij xhennetin. Ja bona haram atij xhennetin. Ja ndalova përgjithmonë atij xhennetin. Që ta bën me dije shëmtimin e këtij veprimi të madh. Mos mendoni se ersires dhe telashes se kësaj dunjoje kini mi dhonë në fund me vetë vrase duke me ndu sa aty kini me gjithë dritën. Jo vallahi, pas kësaj ersire pasojnë dhe vjojnë ersira të shumëta, azab dhe dënim bi dënim, telashen bi telashe. Shumica keq kuptojnë një gjëtë tilë dhe me ndonë se problemeve dhe telasheve komi ju dhonë në fundë duke e vra vetën e vetë. Jo, vlezër, telashet hënës kanë me fillu, problemet hënës kanë me fillu mas vetë vrasjes tënde. Mas këti problemi vjojnë shumë, shumë azabe, jashtë zakonisht të mdhaja. Dhe këtu, përcjellim selamin edhe të muslimanve që miren me internet, që janë më thjesht edhe hakera, që kanë përgjegjësinë e vetë, që duhet me lujtë rolin e vetë shoqërinë ku jetojnë. Që faqeve të internetit që nxisin në vetvrasje, që edhe mësojnë si bëhet vetvrasja, të japin fund, ato faqe duhet mi haku, duhet mi zhduk, duhet mi mbyll. Këto është aftësia juve dhe këto është roli juve
si kompjutergje, si hakera, si njerës që din këtë sferë me punu, këtu du të të regoni musliman lëkin e juf, ta luftoni këtë dukuri negative, duke ju dhonë fond atyre faqeve që nëzisi në këtë vej për të shumtume. O vlezër, muslimani sa të që ka probleme me problemet e vejta e shtoni imanin, besimin, dhe muslimani mësot problemet e vejta me trokit në derën e hoxës, në derën e profesorit, në derën e prindit, në derën e nanës, në derën e babës, në derën e të matëmençmit, që këto dyrt kina mi tregu në javën e arshme se bepe dhe shkaqe që ndoshta ndonjëherë janë shkak dhe sebeb kryesor për këto problemet e tona që, janë, që na jemi duke ndi në lëkurën tonë. Transmeton Xhabir ibn Semura radiallahu anhu se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam një ditë prej ditëve pa një gjenazë dhe pyeti për atë dhe thanë është njëri që e ka vrarë vetën. Hadithi është sahihun Imam Muslimit rahimahullah dhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam refuzoi me afal gjenazën dhe nuk ja falë gjenazën, por i la musliman tjerë që me afal gjenazën, që ta bënd me dije se personi që a merë shpirtin vetës e vetë nuk meritojnë o gjallartë me ngajtë mas gjenazës së ti. Nuk meritojnë që o gjallartë me bo kalabalëk në vërimin e ti. Që tjetë shembul dhe urnek për gjithë të tjerit, se sa vej për e shumtume që është kjo, dhe që o gjallartë nuk guxojnë, dhe nuk guxojnë që kësoj vej për të japin rrugë dhe uth. Dhe ta dini se kjo është qëndrimi i jonë, që njerëzve që marrin guximin me vetvra vetën dhe mi dhon fund jetës së vet, nuk kena mi përkrah këto veprime. Se kjo vepër është e shëmtuar dhe e poshtër dhe e lig, që si ka je një besimtare. Dhe kur uzgjallart ulemat marrin qëndrime të caktuara, këto janë këshill dhe udhëzim konkret për gjithë ata që marrin dhe ju shkon ndoshta ndonjëherë ndërmend me bu këtë vepër të shëmtuar. O vëllezër, gjithë njerëzit kanë probleme. Nuk ka jetë, nuk ka dunjo pa probleme dhe vështërsi. Mençuria është në atë me kuptu se kjo jetë me probleme që i kemi vetëm në banë më të aftë, më me përvoj, më i mandi, më dërushëm, më të mençur. E jo neve gjitha këto mi kuptu si argumente kundranesh dhe me marë guximin që mu vetë vra dhe me marë guximin që mi dhëmë fund tjetës të tonë, sepse vallahi dënimi i xhehenimit është shumë i vrazhë dhe i jashtë. Unë lutem Allahun azza wa xal, gjithë muslimanëve tu afal gjunahet, tu afal gabimet, tu afal edhe vëllezërve ton, djemve ton që morën guximin mu vra në javët e kaluara. Allahu afal tatimve. Allahu i ka ploft me rahmetin e vet ata dhe gjithë besimtarët që ndoshta ndonjëherë kanë bën ndonjë gabim. E kulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله حمدا كاملين كما أمر واشكروه وهو الذي وعد المزيد لمن شكر وأخرجوا حب الدنيا من قلوبكم فإنه إذا استولى أثر واعلموا أن الله أمركم بأمر عميم في كتابه العزيز فقال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون